Në fshatin Lugbunar të Gjakovës është vendosur një pllak në një gur në të cilin është skalitur emri i shpresa krasnicet nga klina në të cilin shkruan. Këtu në kolonën e përndjekurve të vrave dora e zez barbare serbe, pasi që nuk ju dorëzove gjakpirzve, duke mbrojtur moralin dhe nderin e shqiptareve. Pikrisht, para 25 vjetëve, në këte vend, në këte fshat, nga kolona e shqiptarve që ishin dëbuar nga shtëpit e tyre, në rrugë për në Shqipëri, nga Rimorkio, ishte urdhëruar që shpresa krasniqi të zbriste nga traktori dhe Rimorkio, për të dërguar në bazat e tyre për të përdhunuar një vajzë të re. Ajo me tërë forcen e kishte kundërshtuar, madje edhe duke u përleshur me kriminelet serbë dhe duke u kasafytur me ta dhe për mos të rënë në dorën e tyre kriminele. Pas kundërshtimit të vendosur të shpresa krasniqit, kriminelet serbë zbrazën breshri plumbash mbi trupin e njom të saj. Shpresa në muajin e vrasjes kishte mbushur 23 vjeç. Përndryshe, ajo ishte një vajzë simpatike dhe e bukur. Për këtë donin ta ndalnin kriminalit serb. Me këtë rast, profesor Pashk Gecaj nga fshati Lugbunari Gjakovës tregon se si familja e tij e kishte parë rastin makabër dhe si e kishte identifikuar vendin e varrimit në varrezat e Gjakovës. Quhem profesor Pashk Gecaj nga fshati Lugbunar, komuna e Gjakovës. Pikrisht me datën 12 prill 1999 në kolonën të dëbuar nga okupatori serboslav, nga trojet e Drenicës, nga Klina dhe vise tjera, të cilat u dëbuan dhunshëm nga shtëpitë e tyre, të ri, pleq, gra, të reja, fëmijë e tjera e tjera, pikërisht në këtë vend një kriminal, të cilin e emrin e tij nuk e kemi identifikuar akoma, e ndali traktorin pikërisht e ka ndalë në këtë vend dhe ka tentuar dhunshëm ta zbresë në nga traktori shpresa krasniqin, natyrisht që si target ka pas trajtimin, keq trajtimin, mirë po shpresa me një dinitet jashtëzakonshëm edhe familjar, edhe kombëtar, nuk pranoi në asnjë mënyrë të zbresën nga traktori dhe ai dhunshëm e zbriti nga traktori dhe e ekzekutoi me breshëri plumbash. Unë isha një 200 metra parafërsisht, larg nga vendi i ngjarjes, por tezja ime, e cila kishte shtëpin këtu në afërsi, dhe tezja ime përbrin shtëpisë time dhe u kthyn shtëpinë time 200 metra larg dhe ma dha këtë lajm shumë të hidhur. Unë, t'ju them të vërtetën, i kom ndëgju ato krisma, se krismat kur janë në forsi, kur të cilat kanë rohë si breshër i automatikit i plumbave, atëherë vajza ime cila tani është në fakultet, tha o babi, tha, e vron dikon, që t'i jap moral vajzës, thash jo, u që keja ka vro, thash shkaun. Realiteti paska se në krejt i hidhur, krejt ndryshë realiteti. Dhe kështu që atëherë, Marku, burri i tezës, nuk është në jetë, i cili ndon nga jeta pikrisht kur ishte koronavirusi, në moshën 9-3-4-2-3 vjeqare, atëherë kur ka nërë Naimi bashkë me këtë, do më thonë, ai kanë pose angazhu këta komunitetin Roma Shkali, që ti vërrosë, dhe për fatë mirë, do më thonë, ja kanë dhonë Markut informacionin ku është e vërrosne. Se kishte mujt me zgjatë, kohë gjatë, dhe ndoshta kishte mujt me qenë mesin e personave të pa identifikum një kohë shumë gjatë.
Dhe kështu që epitafin e parë që e kum shkru unë si profesor, e kum shkru duke mos ditë emrin, mbi emrin, nga vjen e tjera tjera, e kum shkru për idealet i liris, më poshti gjodhun, nëna, motra, bashkëshortja emri se cilës është dëshmore e liris. Nuk e dija, asë emrin, asë mbi emrin. Por, me vonë, kur morëm informacionet, pasaj e kemi, këto kemi shënu këto. Shpresa Krasniqi për ndryshe ishte vetëmja motra e 5 vlezërve. Ata sot mes dhimbjeve dhe kënaris tregojnë. Unë jam Naim Krasniqi. Unë e vlaj i madhë i qësaj Shpresa Krasniqit, që o vra që të në lukë të bunarit nga barbarët sërbë, që i kanë dashtë me da për kolone, po aja nuk ka pranuën me kërfar njëre mjëra aty në ndorë, edhe o ka qafit me ta, deri që ardhën dhejtë vrasja e saj në që vendin që tu, në lukë bunarë. Motra të asajtë e kemë pas 5 vlazen. Motra jonë, këta smujmë harru kur, aja ka bëhat nderin e vetë, jo vishë në vëneve vlazneve, po këtë kombit shqiptarë e ka zritë ftyrën, ajtë që ka gjakshin 5 vlazne në kalonën, nana dhe ka vdekë për para, po në kemë pas ta, si motër, si nonë, si krece, qa që në ka ndëru, edhe kemë ndëru për stepri. Si nuk e kemë ditë që është motra jonë, që shtu kaq e fuqishme, kaq e zoja, që më nazritë, edhe neve vlazni, ftyren me bon qitë akt që e ka baja. Po, asa i shkoft dhe i letë e shkoft në parajsë. Unë jam Imer Krasniqi, jam vlaj i Shpresë Krasniqit, i të namburë me motrën tonë që në vërtet aja ka kontribu, ka dhonë gjakin për këtë tokë, po unë kam qëtë gjatë natë nëndës kam qenë në Norvegji, kur kam dje më kanë thirë që më kanë tregu që motra jonë është vëra, këm gje një dhimë të madhe, po edhe në ato rastë këm gje dhe krenari, që në vërtet aja ka pranu vdekin e jo dhonimin, po në vërtet dhimë gje ka qenë shumë e madhe, po në ndjehëm si vlazën shumë krenar me te, po jetë a vazhdo në petë. Po na këtë jetën dhe ta kujtojmë ato si motër e dashër, po shumë motë të trime, që unë vërtet, unë jam shumë burë, jam po ashtu nështë asë kisha mujtë me bostës që shka bëhaje, ka pranu vdekin e jodhonimin, në ka zritë neve si familjarë dhe gjithë kumbin shqiptarë, në vërtet, aja ka bëhë një gjithë shumë patriotikë. Në fshatin Lukë Bunar të Gjakovës, një rrugë e mbanë emrin e kësaj heroine, kësaj motre, kësaj vajze qendrestare, e mban emrin e saj Shpresa Krasniqi. Po ashtu, edhe në klin një rrugë e mban emrin e saj. Akti heroik dhe qendrestar i Shpresa Krasniqi të përkujton në gjashëm trimërin dhe sakrificën e Nora Kelmendit dhe të mrikës së pamposhtër.